për frikën, dhimbjen dhe çka do e priste në ditët në vijim. Kam qenë 8 muaj kur kam shku në Zvicër me jetu me familje. Edhe jam rritë e kom kry keq shkollimin në Zvicër. I kom 2 fëmijë, një djalë, një qik, jam e martume. Tash i kam 36 vjet. Por me 33 vjet u sfidova me kancerin e gjirit. Kur i kam bo analizit, kur kam fillu mi bo analizës që kanë po që mundet më konë kanceri gjirit, nuk kam besu. Deri në momentin kur më kanë thonën gynekologja që definitivisht është kanceri gjirit, kanceri janë shumë agresiv dhe duhet më njëherë me a fillu me ndërmarë operacionin. Brenda javës ka qenë tani operacioni, edhe normal që menja e paru konën se shka fëmit, e kom ditë se kam e shku një apo dë vjetë të risat jam unë prape forcës, së kur që jam konë. Edhe vetëm kam pytë gjenokologën a shëruse, edhe më ka thonën që varët kejtë pimendjes. Edhe prej atyjtë normal që ditët e pare jam konë të për mërzeqëm, po edhe nuk kom pas shumë ko me mendu se kom pas të për shumë analizja të rinë operacion. Kur bona operacionin, shumë shpejt e mora vetën, edhe ma frikë isha se shka ndodhë mas terapijave, se terapijet më kanë thonë që 16 terapija kanë qenë shumë të forta, qërë se si jam konë asë më e leveshme, jam konën një ndash më mbajtë për mbanja, kam pas të për dhimje, të për shumë kom vjellë, shumë shpesh kom shku edhe në spital, jam ndash me nejtë, edhe ma shumë tani kom fillu më morë me ndore qysh më majtë e fort. Kështu që kom fillu edhe tani shumë me ledzu, apo këtë ku kom kry shumë humore, nuk kom dash me mendu se shka kom, shka po ndohë, po thjesht me shku me morë terapinë, më këthu në shpe dhe kur jam dje pak ma mirë, kam dash më njëren me dalë jashë, më shëtit, me pi një kafe me do një shoqe, apo me motrë, me familjartë, edhe me kalu sa ma shpejt këtë koha dhe gjithë mund kom folë që ka ndodhë masit kryhet kjo. Edhe gjithë mund kom thone vetë sa qona në dy kom të mija se son kini mund zonë kur kosh. Edhe pikresh ashtu pe vazhdoj jetën që mu konë shumë aktiv edhe mus mu mërzit nga jeta. Me po jetën shumë pozitiv, me po gjdo sen i vogël që livrit jetë apo që e shoft me shumë dryshe, shumë është ma mirë që ka ka falë Zotë, edhe falenderona Zotë gjdo mëndjes, gjdo mbramje që jam prapë në këtë jetë edhe që jam ofër fëmijëve, ofër dashamirëve të ne. Nuk mundet me thonë asë onkologu që shpeshere i thamë a jam free cancer, ama thotë ata nuk muna me ta thonë. Se kur t'hije kjo smuje, gjithë më ndush me këshyrë normal kontrolët i kam regullisht, edhe bashkë me këto terapie që i kom pas, ashtë njëhen mujtë e kom një injekcion që duhet me morë, që ashtë bashkë me këto terapie që mus mu shfaqë edhe njëherë, se u konë tepër agresiv edhe kom pas shumë faqë që nuk u shpërnda tjetër konë. Unë e kisha thonë, mus mu morë shumë me smujën, po ma mirë mu morë qka me bo me vazhdu. Edhe thamë ashtë një arsye që Zoti ma ka që këtë sprovë, ma mërë minja që ka një shpërblim të animasë, një shpërblim të madhë.